Të gjithë lumenjt ndoten. Nuk është thjesht perifrazim i filmit të njohur Të gjithë lumenjt rrjedhin. Historia që do të ndiqni është historia e shndrimit të një prej lumenjve që përshkon vendin në kolektor të ujrave të zeza, në vend ku hidhen mbeturinat dhe vend shkarkim për bizneset. Në pamjet në vim do të shihnin ndotësit, përgjegjësit dhe pasojat nga ndotja. Do të shihni se si uji ndron ngjyrën nga blu e thellë në kafe të errët. Historia e Erzenit është historia se si sillemi me lumin dhe me natyrën në përgjithësi. Çfarë na bën përshtypje ne dhe çfarë u bën përshtypje të huajve që jetojnë në Shqipëri? A ka më kohë dhe a është e mundur që lumenjt t'i mbajmë të pastër për vete dhe për brezat që do të vinë? Erzeni është një prej lumenjve të shumtë që përshkojnë vendin. Uji kur kalon 7 gur pastrohet, thot një fjalë urt. Por Erzeni është dëshmi se si një lumë me ujë të pastër mund të kthehet në kolektor. Erzeni buron nga Shëngjergji. Pas 40 kilometrave të parë, kontakti me njerëzit bëhet më i shpesht. Pranë fshatit Pëllumbas, uji duket i kthjellët, por për të qenë të sigurt për cilësinë e tij, bashkë me specialistët e laboratorit të akredituar të Universitetit të Bujqësisë së Mjedisit, po marrim edhe disa kampione për t'i analizuar. Vetëm pa kilometra më tej, në fshatin Ib, në shtratin e lumit me lehtësi shquhet një vend grumbullim mbetjesh. Kanë sa këto kënjë, të i kanë hollë vetë, në asë gjënë. Ku të vimë akina, s'ka rrugë, i ca për ura është atë, në bëpon rrugën e vëse i prunë koshë dhe në koshë atë i në djemë gjadët. Dhe s'ke ku të qeshë. Kontenjerët e mbeturinave janë në rrugën kryesore, thua si gjithmonë poshë, ndërsa grumbujt e plerave në shtratin e lumit, lënë gjurmë në cilësin e ujt. Profesor Suleiman Sulqe, ekspert për mjedisin, në ilustron këtë prendlën të fillit të sharës. Kjo vaskë dekantuese mbled lëngun që rrjedh nga grumbujt e plerave e më pas shkon në lumin Erzen. Lëngu është analizuar në laborator dhe elementet ndotës ka rezultuar në nivellet të larta. Analizat tona rezulton se lënda organike është e rendit 20 herë me lartë se sa ajo që në lumin Erzen. Ndërkohë që fosfori dhe azoti janë në vlera përsërit larta 20 dhe 30 herë më shumë, metalet e rënda kanë qenë sasi nga 10 dhe 100 herë më lartë. Është kërcënimi nga bakterit patogene, të cilat në këtë lëngë janë gjetur të rendit 100 herë deri në 1000 herë më lartë të sa në një ujë të pastër. Të gjithë këto element ndikojnë në mënyrë negative më së pari në biodiversitet. Së dyti, këto lehtësisht futen në zinxhirin ushqimor, duke kërcënuar shëndetin e njeriut. Mostra ujë për të analizuar marrim edhe në urën e Beshirit. Ngjyra e ujit këtu ka ndryshuar. Përveç plerave dallohen edhe mbetjet e industrive, siç janë materialet inerte. Lumi përshkon edhe qytetin e Shijakut. Kryetari i bashkisë pohon se ujrat e zeza përfundojnë në lum. Por gjithmonë ato derdhen në lumë, sepse nuk kemi lamfilde për përpunimin e ujrat zeza, pasi këto janë me kostat e larta, ndotë e fillon që në origjinë. Në qëse flasim për ndërtimin e lamfilde dhe përpunimin e këtyre ujrëve, duhet filloj Tirana e para dhe pastaj të zbresi poshtë. Për pjeket për të pastruar atë që shihet letë me sy, plerat poshturave, japin rezultat vetëm për pak orë. Kemi 4 pikat në cetë, që ne në ri përsëritën herë pas here, ne edhe pse i pastrojmë, e kemi të pamundur që ne të bindim njerëzit që mos t'i hedhin aty.
Në stinën e reshjeve, Erzeni përmbyt shijakun dhe sukthin, edhe këtu do t'ja ka ndikimin e vetë, për të mos thënë pjesën e Luanit. Tu Erzeni merr një formë, një bryl, dhe këtu depozitoheshin të gjithë mbetjet që vinin nga Tirana ose Shijaku. Kemi bërë këtë ndërhyrje këtu duke bërë dhe pastrimin e mbetjeve urbane që hidhshin këtu. Ka qenë një vend grumbullimi i pa linçesuar dhe i pa kontrolluar. Na krijonte këtë bllokimin e Erzenit. Shpresojmë që të kemi bërë një zgjidhje sa i përket pjesës tonë dhe daljes Erzenit nga shtradi. Erzeni po i afrohet grykderdhjes në Adriatik. Për të shmangur marrjen e kampionit aty ku uji bashkohet me detin, u ndalëm disa kilometra më tej, te kura e Salmones. Ngjyra e ujit është më pranë kafe se sa bluz. Këtu ku lumi Erzen bashkohet me Adriatikun, është edhe vendi i zgjedhur prej shumë dekadash ka peshkatarët. Në datje e likurës shakut, fermë sukë të këtë dhe në gjithë tunë. Tu su të gjush peshkë, a pe kësu farë, nuk ka farë, peshkë të gjerë farë. Në datje në lumë dalohet letësisht nga ngjyra e ndryshuar Erzenit, por shkallën e vërtet të saj në japin rezultatet e analizave laboratorike. Ujrat e mosës parë, përjashtuar pH-in, janë ujra me cilësi shumë të mirë. Referuar parametrave mikrobiologik, në mosën e dytë, ujrat kalojnë me cilësi dobët, në mosën e tretë janë me cilësi shumë të keqë. Ujrat kanë një ngarkesë bakteriale që vjen direkt nga shkarkimet e ujrave të zeza në lumin e Erzenit. Kemi bërë analizën e metaleve të rënda. Nivellet larta ka kromi dhe nikeli. Përqendrimi në trupin tonë i këtyre metaleve sulmon shëndetin e njeriu, duke shfaqur probleme që lidhen me smundje kancerogjene. Ndotja e shkaktuar në lumë nuk mbetet vetëm në ujrat që rrjedhin në shtratin e ti. Pasojat deportojnë më thellë. Ujrat e lumit ndikojnë ujrat në toksore gjatë gjithë rrjedhës. Këto ujra të kontaminuara në kishkall janë të rrezikshme për njerëzit edhe në kontakt me njerëzit. Që do thotë larja e duarve, kur pijen nga kafshët, nuk mund të përdoren nga agroindustria për produktet. Dhe në këtë mënyrë uji fillon dhe kontaminon zinxhirin ushqimor. Historia e Erzenit është historia e lumenjve të Shqipërisë, një masakër mjedisore që kushdo e sheh. Por më fort, këtë shqetësim e artikulojnë diplomatët e huaj në Tiranë. The fingerprints of environmental crime are visible. Gjurmët e krimit mjedisor janë të dukshme anë mban vendit. Mjafton që të udhtojmë në pjesë ndryshme të tij, të kapërcejmë një lum, apo të afrohemi skajeve të një fshati ku gjendet një vend grumbullim plehrash i paligjshëm. Të gjithë e njohim këtë realitet. Vështirë se mund të vlerësojmë për masat e këtij fenomeni. Sa më shumë që shohim, aq më shumë e kuptojmë se sa i shëmtuar është krimi mjedisor. Ministria e Mjedisit ka identifikuar afro 200 vend grumbullime të paligjshme të mbetjeve, një pjesë të cilëve ndodhen në shtretërit e lumenjve. Bashkitë duhet merren me menaxhimin e tyre, por për te asaj që duket me sy, vendet sot i mungon një sistemi monitorimi të cilësisë së ujit të lumenjve. Të gjithë përdorusit e shtratit lumenjve dhe të bregdetit funksionojnë mbas sistemit të vetë deklarimit. Mendoj që është një sistem që duhet ndryshuar komplet, pasi vetë deklarimi i realizuar tashmë nga kompani private tregon se lumenjtë e Shqipërisë do të ishin gjithatë pasur, por e vërteta është krejt ndryshe. Është një sistem i cili duhet të ripar i gjithë dhe për këtë ne punojmë intensivisht brenda projektit ton Clean and Green 2020. Autoritetet shtetërore e kanë të qartë panoramën dhe janë në fazën e hartimit të planit për të shmangur landfillet e paligjshme. Po për llogarisim kostot që do na duhet për të mbuluar një pjesë të madhe këtyre vend depozitimeve dhe për të shkuar në një legalizim të gjithë procesit vend depozitimeve mbetur urban. Tjetër një ndërhyrje emergjente në pikat e grumbullimit mbetë urbane pranë shtratit lumenjve dhe pashtu në kufizimin e institucioneve të pushtetit lokal në përdorimin e lumenjve si landfille natyrore. Përballë kësaj gjendjeje në dukje të pashpresë, Komiteti Shqiptar i Helsinkit çoi në gjykat çështjen e ndotjes së lumit Tërkuz. Gjykata vendosi se Bashkia e Kamzës duhet të merrte masa për largimin e mbetjeve nga shtrati i lumit dhe të rehabilitonte atë, por ndjekja ligjore e çështjes nuk ishte e thjeshtë. Ka një sër institucionesh në nivel vendor
dhe qendror, të cilat kanë kompetenca shpeshherë jo vetëm të paqarta në disa raste, sikurse për shembull është kompetenca që i akordohet bashkive. Ato kanë për detyrim të sigurojnë masat e nevojshme për të mbrojtur cilësinë e ajrit, të ujit, të tokës nga ndotja. Në rastin e lumit turkus, argumenti i bashkisë ishte që unë nuk jam ndotësi. Komiteti Shqiptar i Helsinkit po ndjek edhe dy raste të tjera të ndotjes së lumenjve. Bëhet fjalë për lumin Gjanica dhe Devollin. Përveç mbetjeve, në këtë masakër mjedisori ka gisht edhe industria. Një listë e gjërë me ndotës, që nga industria e naftës, industria e gurorëve, industria e përponimit lëkurve, industrit e përponimit të gjitha lojeve, të cilët deri më sot e kanë trajtuar lumin si depuratorin natyror. Në Shqipëri ujërat e zeza rëndom shkarkojnë në lumenj. Ndërtimi i landfilleve të mirëfillta do të kërkonte investime të mëdha. Para nesh, këtë përvojë kanë kaluar edhe vendet e Bashkimit Evropian, me të cilët ne sot jemi shumë larg sa i përket menaxhimit të mjedisit. Edhe në qoftë se ne sot ndërpresim derdhjen e ujërave të zeza apo shkarkimet e tjera, sedimentet e lumit për shumë kohë do të jenë burim kontaminimi për cilësinë e ujit. Por edhe zbatimi i legjislacionit aktual do të mjaftonte për të bërë diferencën me gjendjen ku jemi sot. Sipas standardit, ujrat e zeza të çdo banese duhet të trajtohen me gropa septike të standardeve. Një grope ka pas çdo familje në zonat rurale, në fshat para ndërrjedhës. Kjo mund të jetë një gjë e thjeshtë, por kjo zgjidh gjysmën e problematikës. Që mund ta përdorim për të pirë, për të vaditur, për ushqimin e përditshëm, e kemi shndruar në rrezik për shëndetin tonë dhe për ambientin. Njeriu i shekullit të 21-të duket se e ka aftësinë për të ndryshuar ngjyrën dhe përbërjen kimike e ujit të lumenjve. Por në të njëjtën kohë ka edhe mundësinë për ta mbajtur pastër atë, duke i bërë një shërbim vetes dhe natyrës. Sot është koha të vendosim nëse do të vijojmë të ndotim ujin e lumenjve apo do të mendojmë jo vetëm për sot, por edhe për të nesërmen e fëmijëve tanë dhe brezave të ardhshëm. Ishin 31 minutat e këti episodi. Ju falenderojmë që na ndoqët duke shpresuar të kemi patur vëmendjen tuaj dhe të kemi nxitur interesin tuaj. Na shkruani në mediat tona sociale dhe në adresën e emailit. Natën e mirë.